Kjo është atmosfera e krijuar nga fëmijët e qendrës kulturore Fato Berberi në kuadër të festave të nëntorit. Festojnë kuqezi, titullohet aktiviteti organizuar nga fëmijët e talentuar në arte, këngë, valle, muzikë. Ata me performancat e tyre shprehën dashurin për atë dheun dhe vlerësimin për figurat historike dhe dëshmorëve të rënë për të patur sot një Shqipëri të lirë e përcollën mesazhet dhe urimet për dy datat e rëndësishme të historisë 28 dhe 29 nëntorit. Qendra kulturore e fëmijëve Fato Berberi u bë pjesë e festimeve që Bashkia Gjirokastër kishte organizuar me rastin e festave të 28 dhe 29 nëntorit. Koncerti titullohej Festojmë Kuqezi. Në të morën pjesë fëmijë nga gjitha rrethet e qendrës tonë, rrethi i violinës, i pianos, i valles, i interpretimit, i kitarës. Fëmijët mjaft të talentuar u ngjitën në skenë duke interpretuar pjesë patriotike, valle, këngë nga më të ndryshmet, të ndjera sigurisht nga fëmijët tanë, të cilët e realizuan këtë koncert me një pasion dhe me një dashuri dhe me talentin e tyre. Këtë vit pranë qendrës kanë ardhur mjaft fëmijë të talentuar me dëshirën e mirë për të interpretuar në aktivitetet tona. Pjesë e koncertit ton ishte masiviteti që patëm në bashkëpunim me shkollat e qytetit, si në sken, ashtu dhe nxënësit e vegjël që na ndoqën në sallë me prindrit e tyre dhe me mësuesit e tyre. Sigurisht, pika kulmore e koncertit ishte vallja, Festojmë Kuqezi, përmbyllëse e këtij koncerti, e cila ngjiti në skenë të gjithë fëmijët me mësuesit e tyre duke valvitur flamurin ton të lavdishëm. Qendra Kulturore Fato Berberi u bë pjesë e organizimeve të Bashkisë Gjirokastër për festat e nëntorit me disa aktivitete të organizuara gjatë këtij muaji.